Luksemburgu që kërëson presidencën aktualit të bashkim të Europian ka bërë thirje për një takim më urgent të ministrave të drejtsis më 29 të orë, bazuar në bikërkesën e Francës për të diskutuar për gjigjen e Europës kundrejt surnëve terroriste në Paris. Lajmi është mësuar për mes një deklarate të lëshuar nga vetë shteti kryesu e si presidencës së bëhez gjatë kësaj të djele. Për balë barbarizmit dhe terrorizmit, Europa qëndron e bashkuar me Francën. Pas njëjarive tragjike në Paris, kjo mbledhe e e kshilit të drejtsis dhe mardhënjeve të brëndshme, do të, të forcoj përgjigjen europiane, ndryko që do të garantoj edhe ndjekjen e masave që do të meren. Sulme terroriste të mbrëmjes e të premtes në Paris kanë marrë të pakton 129 jetë njërzisht të pa fajshëm, ndërsa landë të plagosur e 352 të tjetë, disa për të cilve në gjendit të rëndë për jetën. Presidenti francez François Hollande cilsoj këtë si njak luftet të shtetit islamik kundrejt Francës, nda edhe ka premtuar se do të përgjigjet pa mëshirë nda i gjihadizve që monë përsi për e njarjeve.